Një sen më boni përshtypje, qysh keni organizu funksionimin, tha që e vendosni një kuti e merrni me vete. Po, një kocë. Po, një kocën e kem, po. Çdo stërvitje, çdo lojtar ka 2 euro, 3. Sot ka mundësi, sot ka mundësi, ja vëden. Që të vullnet e kena, se s'nolëm kur deri në fund. Do më thonë që ashtu i të bëni paret për me pagu më pas palestrën. Po, kena edhe përfaqësuesve komunitetit ashkali që janë, na ndihmojnë, e kena përkrahje. Nuk kena, që me thonë, federatën, e falimderoj edhe federatën, na kanë ndihmu. Ju ka gjetë edhe federata? Po, e falimderoj me federatën, na ndihmon. Dhe ale është shpresë që na ndihmon ale ma shumë. E kemi mbështetje. Po, çka vështirësi është, po, vullnetin që e kem, që kjo është shumë ma mirë. Edhe, e, ana tjetër, e, e, e përmendi Mensuri edhe më herët, ka shumë prej tyre që punojnë punë krahu, Po. edhe djersa tyne figuron ato kacat që i vendosni Qata pare i qesin aty vallai. Qatë vullnetin që e kanë, qatë munin që e bujnë e qesin që aty e lojnë. Çdo lojtar që e kem është me vullnet. Qaj mund E don është këtë sport. Inshallah për qënë sukses.